dita. Oh, vajra alë që vole. Ku jeti in? Qështë? A je mirë, qështë? A je mirë? A je mirë? Mirë. Që po bane? Po dojë sa ndirë dha prej peje qëto. Në bju të zonë. Po a? Dhe bani grem shumë të bukur, se ku pa një Instagram që po e bani grem shumë të mirë. Edhe pas ka bimë mirë. Po në malë. Dijet, kush po në bimë? Bju të zonë. Super, super valoj. E për i zaj. Ba, shabon në te? Atë mune rruga? Ala, jo, veç pa kohë, sot. E keqa? Jo, e keqa, shumë e mirë, po pak se e luhat. Pse? Kemë zetë e rëftoft. Ke pas në i probleme sa na? Jo. Që ta zhjidhe, apë dhe se në ki kështo si direkt mesaj në e-mail. A mojë në falë në një mu në i sanë, se unë jam interesu në kështo ka pak. Në i sanë të letë që ka më mi bone. Flok, nuk u zhenë është i mja prejkë se i binë ftyrës, kështu i pengojnë. Ja, di shka po me nëj pudrë, me nëj sanë, di shka nëj pun të letë. Të edhe që kam qatë. O, falë ndërë. Cëllë, a, të rritë njëta po. E ti po do me ndi mua. Qësht mi bone? Okej. A e që unë kam, edhe ti di ma po, që në majtë. Vis majtë anë? Okej. Ti i ke pas që të së të me di. Zori? Nuk të që një gjithë. Nuk përdu më të ziglu me të kastë. Rëtë ashtë. Se për kesh, moj. Por rësë, one, une në ashtë nuk di mirë, a më mësë, one. O, bajram, qëto duhet? Qysh duhet? Ate të qëto brëzha. Qërë, qëto? Ate nalë, ta? Po. Okej. Po. Mjaftë, ndesh, se... Dhe me bojë nusët për rizajt, bukur. Si dijet, normal. Edhe nashta vjen edhe që të mundrejsh nëse të pëlqen. Po, kësë smet. A pëdem? A e salon i mirë dhe që... Më falë, më të vetë, a e keni hopë më t'i këtë salon jo? Që njo. Që so? Që njo. Njo, okej. A pjo shkën mirë shto? Mirë, super. Okej, super. Se kjo... Ti nga ko qef kështu mu ly shumë, unë jakë më dhonë pak dhe kritika, eden? Oh. Në përgjësi femë nga të kanë qef mu ly, po... Unë në ashtë nuk kam qef për të... me të qikën që dalë, eden? Me ly tepër, se... kam qef nuk kam pak qaj e që është, po... edhe thjeshtësia dhe më thonë kur të lyjet në ashtë i kohet. Po më varë, të ashtë edhe me kohet, me... me ly me thjeshtësia, eden? Apo në kërta? Apo një që apo? Unë e shë qërë qyti nuk t'ka ljuj kur kom hisës t'kisha njuhu zolloje. Jo, pa pas nuk kisha njuhu. O bëdin? Se e baj një grëm që ndryshon, se asë nuk mund është me njuhu femën që e kipë bëllë. Sa e bukë që është. Ti ki qëtë mulli shumë? Jo, së që kam qëtë mulli shumë, po... Ka zëmë drejtë, po kërë gjallë. Dalë me ty, normal që kam qëtë më kam zoj. Më dukë bukë. Sa dhe ti zotin? Prima? Po. Unë më lysë jam ljuj, kështë po? A të me ty është? Kështë syzë apë i hekisë. Pas në harru këtë është. Dhe qërpek i bojnë, a? Po, ku marrë dhe mi bojnë qërpek, e mi bojnë mjëllën e qërpek dhe shumë mirë, edhe du mi bojnë dhe në këto. Me provu njëre. Në unë zakonisht, adet se në misionin e porti ke orë kështu e palyunja. A, i e kom pak e lyunja. Më përqenë shumë kërësia jo, të abde. Sërës është i e bukur kështu edhe e palyunja, pa i gorë. Kam qëpë shumë, më kone thjesht. Unë e veç kur të kam diçka në i punë, ose diçka në i nej, ose private, do me thonë, ose e i ta kem zërtor. Zërtor, no. Lyuna, e bëj grimi. Shka ma seriosisht. Nuk e, do me thonë, gjatë për dëshmëri, nuk e përdori grimin. Edhe vesh është gjang, kështu. Vesh në pak ma sportive, në varë që prej kohës, prej vendit. Pas mi qëllu, dhe zëtni su në kërë ka dhu që a kime veshti? Jo, po të asti mu. Po, të në është qëllu në pak si zëtni, në ashtë e punë të pru me që t'jele. E përshtatë. Po, përshtatë në pak në ashtë e t'njejtë në gjyë. Kështu me... Qëka lovë të i rëvesi? Unë e mirë, valoj, mirë. Pi shpis, më të i rë. Ma që vej lokacionin. Dhe unë e pishpis, në tjere ma qove lokacionin, vazhdi, që... Edhe pse po ta atë brengën serezesh me të po të lyjnë e komplet, edhe në thëshë anë është i përme nuk një e me ba të pytin ku atina, edhe në thënë qështë për njeti këta i ke zgjelë sa në vanë, edhe në shumë
E rëndë qysh, po mirë. Po, i rëdha në Thorizaj edhe thash edhe për ty, edhe për salonin. Në që këtë të vrani ty nëse është e vetin tani për ma shumë të? Thorizaj është i mirë, është i vetë në bukur, po pëlqen. Edhe djemë t'i kotë mirë. Djemë t'i mirë? Kavalira. A një me e posh një hulloqin e qëto? Po, shumë e bukur. A po dhe me për një kotë të? Po, a mi duaj? Po dhe të? Grimin e kryte? Po. Ka bëhet bukur. E bukur i e kom, po. Nese. Falendere. E kështu ka zëm për teshat kushu për kujdes? Kusht veshi? Për tesha sada po. Vetë. Sada. Vec veta? Po këm dalë shumë për ngut. Edhe... Një marë qëtë. Okej. Okay. Une tave që për qaj. Po shumë. Unë jam vesh të modasete. Unë kam vesh i kam dëshuk atë, stilista janë. Po. Edhe ma për gjallën që të këmish të anë. E vdo bish pavur. Për e me? Vërnor. Pse? Vesh në pesha dhe kështu? Pesha me sejtëre që tojnë në zëtë një burë. Po, pak edhe të kalëzërën dhe kështu pak po mja jashtë. Falënderit. Së di, kështu po një narahat adin, që ke lek pak i ngusht, po nuk është i qaqë. Më po mdo kështë i gjoa, po mdo kështë. Për e me? Po. Së di. A më të pe mush. A të pe mush, a të shku në fitness. Fitness, a uf. Ka më bo që kaqë kështu si kuraj. Jo dhe shumë. Kështu, kështu ta bëhoni ti një pyetje për rreth emisionit. Po. Për shembull, tash do të thonë as secili kena shkuar, unë kam shkuar për çika ti ke orë për djem. E ka dhëm një djalë për shembull aty që e ke po ti, çfarë do të më ndryshoj për shembull që nuk e ka një djalë aty apo det. Okej. Okay. Është një pyetje shumë e mirë. Po një djalë që do të më ndryshoj se aty ka shumë fjallë që nuk bënë e s'kutu dhe mi kap ti ma të ty në heqë komplet. Ama një djallë që do të mi pas më kam pak respekt, me pas një edukat, me dit më sil me dikën, me matë madhen. Apo këptan, okay. Jo me përdorë fjallarë banal, banale, apo këptan. S'kam qif, nuk i kam as familjen as edukatën që shtu. Dhe me thonë ky... Me përdorë fjallë banale, nuk i kam qif. Për që një djallë serias, ma shpër të shumë. Po, ma shumë serias. Që e kap jetin seriasesht. Po. Që e menon për punë, për jetë, për të ardhmen? Për të ardhmen, po më pëlqen. Unë në të ardhmen kam qak shto vetë si djolja, unë kam qak një mos sanët seriosisht. Së të mos të kështu ku të lidhë nga me një qikë, më përshtau të sanë e vene. Pak edhe zgjidhja të te u konë, nuk e duke qikë serios, adin kështu. Kesh kur dhëtë me kesh, rënë serios, kur dhëtë me nejtë serios. E së di, për të ardhmen që shto valojnë, për ime kam qak edhe një mos sanët seriosisht. Edhe ka njerë, nuk e nalë i kishën se më do këtë interesant. Pse më nëjë serios, apo këptan? Pse më s'me kish, pse më s'me konë të zushën? Kure dhe për më s'me nëjë serios? Po, unë e kishë të një, ati më marim për të pësi tonë. Do më thonë nuk kishë vishë për fure, për kësi sanë? Jo, unë e të kom pa dhe ty në emision që, okej, në është ta je përzim debatës si diçka ma, përsa petë e ekip pak një qëndrem, apo këptan? Ma qëndrem burrit. E, për është pësoj që me t'njuhë ma shumë. Qa për nga të regon ty t'i qka për jetë ome? Për jetën teme, qa ka më t'kallëzun për jetën teme? Unë jam një djallë i qelë të kështo, kam qep me bëhe i gare, kam qep me marë punën seriosisht, kur është për seriosisht, kam qep me kallëzu që të sane për shamëll qka i di. Normal e unë një person që i merë ato, adi si pozitivitet, pozitivitet. Adi në dhe me thonë i pranën, mos më bo me në mohë për shama të në këtë rasa, edhe në që nuk e din, bosh kishe e din, amo edhe në që me thonë bosh me në mohë, edhe në si pranën sanët, që të usha pidi, atë usha nuk i di, ullëtoj me aeroplan, shkoj ku shkoj në Afganistan. E familja jote, a ka familja thonë që ka për mu? Është, familja me mirë është, kam full mirë për ty, kam vlerësu për të ka zi drejt, edhe ju ke përqy si person, kështu se... Do kështu da pak qike shkollës, adin? Je artiste, kështu. Në shpirë dhe me thonë, nuk është... Janë të i gjallë, nuk kam qefi që me najtë. Je që me thonë... Ki qef me kriju sen, adin? Po. E përdyrim fjollën kreativitet, adin? Je kreative, kështu. Po. Dhe me thonë, nuk rejnë e bloku në sa... Jo, nuk kam qef. Dhe më thonë që dhe ditë me bot një jetin sen, a vëdhe? Kam qef më marrë me aktivitetin ndryshme, nuk kam qef ishme na jetin shpe. Nuk jam tip që rrinë shpe.
Okay. Jam e punës më shumë në shkolla ose aktivitete ndryshme. Se po, më mjëm të ka përmendu, po të ka zjadin se takimi pa nështë e se, nështë e të rritët menja, zba më të rritë menja. Jo, jo, asë njerë. Momi të ka përmend. Asë para, asë fundit. Po, të ka përmend, tha që i ke thjesht, e kështë tha gjelijem, tha interesov, tha për to, e mi ka kalzu dhe një pytje be ma boni, ma ta kalzu, nështë e nuk është problem. Ma boni tha veta qikën nëse një djallë, ti shprej komplet ndjenja tyje, a i shekon gjendje për shemull ti me marrë edhe nëse nuk është i bukur. Po normal, unë të djali, do me ta nuk e këqyri shumë bukurin. Që mu ka non stop i bukur i bukur. Okay. Këtë përgjigje t'ja këtë i mumi tem. Po, unë ja këtë edhe faleminderit shumë që ma ka më këtë pytje. Unë nuk e këqyri djali për bukurin. Normal, mu ka një mirë, po jo që me thonë shumë bukurosh, apo këptan. Se nuk ka vlirë, do ne. Këta është me edukat, me sjeli, me tëna asanat mira, do me thonë ti nuk jep, bro, nuk jep, do me thonë kejt asanat që ai kite veç për bukuri. Jo, asë një arreq. Jo. Ok, shumë përgjigje mirë. Nuk i duha të asanat që 3-8, 4-8 mjaftan bukuri, jam për mund bro, të sdejnë. Mund që të asanat për shamë më vinë më të njurë ty si për fillem, adin, që atë pëlqenë, që aki për shamë më qep në isen, ose që aki për shkak të diçka qef që unë do të thonë sëm taf ty që ato sëm taf roja, po kupton, do të thonë ti më nrru me tema me sane me muhabet, më nrru mu që ato. Po, unë në momenti që edhe isha njerëz pak që nervoz ose diçka, okay, nëse jam debat me dikar, nëse kështu unë thon diçka, po ndoshta edhe për ai gora, po kupton, se shumë herë drejta mu ka keq kuptu. Apo kupton? Edhe ka njerëz që është mirë me fulëç. Kjo është e vërtet, për shkak se na nuk kena lindë, mi pëlqy gjithkojna. Asni njeri nuk është në botë njejtë. Po, dhe me thona, kur kena lindë, edhe nuk është, shme thone, drejtë na mi pëlqy gjithkojna. Asneve, dhe me thonë, për me nuk na pëlqen gjithkosh, qëta dhe me thonë, tana, kur të zatejt është me dikëm ki debote, ki sene. Edhe alo ma e mira është me gjitha putën e një kuptimit, po, bërbashkët. Për mi qartë së sene, ta vide që kja është qështu. Që kjo u pu, për me që kjo ka qështu, vide. Po për shtas min që ta. E, qështu. E, për ma vrojnë së në ti qka ishtë aja stak? A dhe ty, a për do këta jo? Dhe stok jo? Po. Au, janë këse që mund është me vizatu më dhëtë. E, që kështë shkru të për shambull? Unë isha kështë shkru qëto? Që ato që ndjen, shambull një shkrujnë, një afton që ti me ndje edhe me shkru. Dhe me thomi me shkru qka du, që ato që ndje. Po, qka dush? Vish me zemë me shkru. Po, okej. E kësha bo një sen interesant. Hajde. Se unë e kështu edhe vizatoj, po ma shumë grafika sene. Po. Për trejt e kështu e kam problem, nuk të rajt. E marrë verë, se kam kryo okay. Dhe shkull të artët. Unë e qësha kësha bo. A mi më këthuj ka drita qështu. Unë e kësha bo qëta. Për shemull. A mo e bëj një shkrujnë për shemull, po du me bo komplet. Ka e bojnë a bash komplet? Nuk e ditë... Ta është nuk e ditë sa përshtot në unë me vizatimin tërë. Ose që unë e përbaj qështu. Ti filloj, unë e përfundoj. Okay. Shko e ca. Okej. Që që shtohën? Unë kësha po shkru një në veç. A shone? Edhe ti përdo me bo nesana? Përdo me bo një më të shkru. Ajt, okej. Edhe që sa interesant që është lash hapsira, vide vetë. Që vide me bo ti? E, më shë Allah më i prejtoj dhe. Problem është me bo. Te di që përdo me bo. A po më një mërë? Qa po do me bo? Behen. Kan? Behen. Bën? E shumë probleme, shumë probleme. Shumë probleme. A dhe pse? A qëne, qënë qëtam, qëne e bëj, veç pak. Se exageru më pak. Vesh ma shfej. Piktore ju. Dhe që shumë e lo. Wow. A është mirë? Falem dhe, let's shopping. Edhe kënej, të e nëve të poqja tjetër. Pota. Kështu të tim, për shamëll nëse e kështë njërët një djallë tjetër. Po du pak adhe kështu në pytje në personit, adhe në që shqete kështu me karakter.
shanse kështë një ta një person tjetër që kishë përndxho me muën shumë. Cëla ishë konë arsuja për shamë që kështë shkutaj. Ishë në konë persona dhe me thonë veç më ftyrë kështu jo të njëjtë. Adem, dhe me thonë po kështu me tipore me sana dhe me thonë i kështu në posë pak njëjta. Cëla ishë konë për shamë arsuja që të... Adem e kështë anullu dhe me thonë takimin me muën. Dhe me thonë kështë dolë me adjolin. Ona mas parte nuk kishte asgjë veç adjalin. Okej. Nuk kanë çështë. Arsyeja pse të kom skeptë ti, a pas na diçka? Po, seriozisht ti, po valloj ti për ime, ç'e? E kolleg. E jam i kujdesshëm për ime të keq, ju ndaj sa falënder. E ty të kom skeptë puna që e kom pasur për shtatë pak si tipa, se edhe vet jam edhe domethënë që baja i gare, gjerëzike, edhe serioze dhe keq, po. E kuptoj pyetjen tonë. Okej. Po nuk e kisha ndru tipin tonë me një tip tjetër. Për kur gjojec? Për kur gjojec. A dhe sa t'leun të mban t'asht i ti mu për shemat? Nuk e ndrej se s'kam nevojën e ku t'përshtat na me një tip. Pse me ndru? Po, normal është. Zdo me thonë gjithë shka vesh... Se une e kum dit atë, po normal unë të t'më t'abo pytje dhe pse e di une. Se unë nuk e di që e din ti. Dit t'esh e dina. A që shto? T'asht e dina të dëmë, bravo. A mirë kjo. Okej. E, kështo. Ki më vjetë nëjësën? Po t'interesën nëjësën? Po. Po shemë? Nëjësën t'letë i shka. T'letë. Se ka e rëndës. Edo për t'kallune nuk është problem, seriozështë. Sa ka zgat një lidi që një bërës, mos shëmë të. Një vjetë, dy vjetë, tri vjetë. Lidhja ma e gotë që mu më ka zgatë të konë një vjetë e tre mujë. Një vjetë e tre mujë? Një vjetë e tre mujë. Mirë. Do me thonë tani, ndodhen ato senet, ama për lidhje ma të gjotë që e kom posë një vjetë të tremurë. Ka posë nështë i kështu të shkurt, apo atë të ishtë në konë si sekuenca të vëgli, adin, që nështë edhe me vetën teme, jam konë shumë i risëm, i kum kopë, adin, nuk i kum kuptu, edhe do me thonë ka ndohë senet që... Po të ashtë e, okej, okay, adin për t'kallunën, se do me thonë njëri mësën, Allah, e bëdëqysh. Normal e të rënotë mësu. Normal. Që i kushton vëmendje më shumë ose po mënuna. Që familjes. Po mënuna. Cili antar i familjes ose motër ose prind ose nuk e di ai ki ajo. Po i ka. E që e ki picked up. Një antar të familjes, më shumë të kështu. Që i lidh më shumë me ta. Picked up unë kështu i kam krejt, a den se i kam normal, familje. Normal, po, po që më thon dikon që më i lir jam me motrën e madhe edhe me vllahun e dytë. Okej, okay, mirë. A den për më të lir kështu. Po. Që më i domethën mi fol pak dësane mi exageru dhe tema. E, kështu që për shembull mu që prej që kom i në emision, që am ka ra me po emisionet, e krejt në regull është ajo, që am ka pëngu, ju më pëngis, po atë të ngon të shumë që një femë në kota tuja. Që e sen që adi pëse, së dhe vetë kom të tuja, po kom tanë. Po e di. Edhe ku kom zgjith të ju kom tanë është ta, pëse zgjitha se në është ta e s'ko që e puna të tuja, po kom tanë. Pa pete kom lanë anër se nuk është për gjotë atuja, ku e ki zemrën e mirë. Fakt është, qërë, atë që është punët e tatuja. Unë thjesht nuk kam qef, nuk e di, nuk e kuptej pse e presh një, dhe me thonë, jeshien e trupit, shnet. Shnet bëqë. E presh një, dhe me thonë, jep një trupit, thjesht do vizatime, aden edhe nuk e kolë, nuk pedi na i farë kuptimin e dishka. E ti që ke thonë që pse po dalën e me këto, se nuk më pranën me tatuja. Ti mire ke menu, kështu? Po, nashta dhe une ku menua tjetërën që kur të bona une me këta nashta kjo i pshin të atuja. Ose nashta dhe te bën? Una? Po. Jo, nuk o shansë. Nuk i tije. Jo, nuk o shansë. Nese ti ma mu shmendjen mu për me i këta atuja, të komplet, ti munësh. Ti ma mu shmendjen për mi bënë. Jo, asë njerë, se une të atuja që i kam kejt do me thonë për familjen teme dhe për jetën teme. Sot atuja i ki? Nuk kam shumë. So. Shumë pak edhe i kam shumë dvogja. Dhejt? Jo. So. Mësi dhejt. Me numër. A nuk. Me numër, së të pëjki? Që më bëndet? Mirë që one që shto se nashtë e një të kumpo, se vëtet. Amo... Jo, amo po du me thonë se kita tuje që i kam. Do me thonë për prend, për jetë. Nuk kam diçka ështu për dasht një ose... Jo, jo s'deshta me janin, a në kolivit. Bajram, e se ban? Krejti bëj tatu, veç emra djeme nuk bëj bërë. Nuk të thamë e bërë. Se nuk e di, nuk është një sen që mund nuk me qëndru gjithë mund. Tatuja nuk ta kalëzën as kushje,
A beden, për mene nuk të kalëzën si tip, as karakter nuk të kalëzën, as soher kish, as soher, a beden nuk të kalëzën si tip. Më varë bën të atu. Më varë të kej që atëm të me bët atu. Unë i kam shkrime, po unë i kam krejt për jirë, që të me tonë kuptën të shka. Kusht ka thonë që është një në bët atu? Unë kam pëllqy për si në kone e buve, për me kejt më shëtë tonë e këmë bo. Këmë prit pasojat më sënë ej. Amo, tashte nëse unë ta kësha kërku për shemëll, nëse tim kishe desht, ose e këshumë përqy një tjetër në dhe pësona takimi, por thjeshtin ato që ilti e ma denë së mujna me një tjetër. Po, vëbajram, po i kisha hek, po unë i kam thon... ma shumë se një dy, tash ja, ta ma problem është me hek, sa mi po. Për e dit, e duraj dhimëtën. Amo, edhe kur dënë mi hek, e duraj në për dhimëtën. Normal, nëse ti për shemëll, i aj personi, li që përqim për mu, normal se ku du, që shje, normal që edhe kam i hek. Apo kuptan? Po. Nërsa nuk e mdan, nuk du, që kam i hek unë për ty? Po normal është, bravo. Njëri duhet me vlerësu. Se një i thaf ty tje gjithë. Se po du përgjigje. Sa i ki? A ke harru edhe vetë sa i ki? Jo, s'ku ma harru, a ma s'kam qepë e cek një mërë. Po nuk janë ma shumë si shto. A dhe vetë e thash se nuk punoj me të se në ndonë për shamu që e dhejt një zetë po ju. Edhe i kam shumë bukja, edhe i kejt shto. Tatuja parë është që kjo, është emri më shkona babit edhe e mamit edhe infinit, që i një kuptojnë okay. Krejt bashkë. Sa e paske edhe si njërin të infinit, ashtë... Po. Ashtë ratë prej motrën strejt, prej të dingin okay. Tem. Nice. Jam shumë e lëtë me familjen time. Ori nuk është, kështë të veqë... Jo, është dukat. A, dukat, okej. Okay. Po. Nuk ma duran orin. Nuk ta duran? Jo. Se t'ko prezatimje? Jo, nuk jam fërte që lak më im. Që lak më im. Në samë, kur gjojë e që? Kështo, du më të bërë një pikë adhe se nërma njëri dhe të nëkon njët vetë ekonomist për sanë të vetë. Unë jam një femë, jam e pa në varë. Po, okej, okay, është mirë me konë e pa në varë. Edhe më nëna shami një mutë shpisë. Kur që është, do më thonë të me... Me pas një pak matë mirë, po. Dhe me këtë rejtën të, me pas shumë mirë. Po ta bëj pyetje direkt, kështu a je ekonomiste ti? Ekonomiste, normal që jam, po jo që me thonë kështu... A hargjën e qik, a vede hargjoj, kështu? Hargjën, edhe sargjën, po dhe ma shumë rruj edhe hargjën ku duhet. Mulli kështu në është e përdet nuk rizë? Jo, nuk është që... A dhe sa unë përqenje të ishtë, valoj, në emision të parin një konë? E po, amma, tash... Qëto buzë nuk i kitë bëhën e kështu në isë? Ja, nuk kam operacionë të fasika. Nice. Për këndeqë. Një e bukër kështu, shumë qirë. E që atë pëlqenë ma shumë të tënë? Të tëja? Po. Të tëja më pëlqenë... Kur ta bën njëri një pyetje, dhe më thonë ti i përgjigjesh qasoj pyetje. E më pëlqenë që nuk devijon me muave, edhe kështu, me te masane, me munu në i farë këfinti, në i dishka mi i ka vedem. Më përsa ta shë dhe trejta ka njerë edhe më kështë kuptuar, të kuptan. Mi i këtë vërtetës, tjesht, a vede ti e që ajo që i përgjigjesh, që ato që e den, dhe më thonë që ajo që të ofruat. Edhe je tip që... Nuk kam qef me mullë kur kësh pusht. Edhe je tip në duk është që... Pas rejtën tem që është aty, po... Ka njerë njerë se një vitën... Po nuk i dijet. Po pa drejtësi nuk i du. Alor me alarm atë banë nërvëz në sabat. Po, se një heq. Po, se një heq. Se një heq. Pun të mirë i pas këtë. Ishtë nëse vjen ti me më që tjera erë, ku të martohen. Më thojse. Aja normal. Nësë është kismet. Se dhone po të kalëzaj, po normal, kitë me kismet. Edhe me sebe. Unë po të kalëzaj për me, punat e gjumi, unë e kam gjumin e ra, unë lirështi me nëj bager. E që kam e bote unë e tronë, tani, kush me na quni dhe... Së qumi heq. A na quen të mi, së mi, a na quen. Së qumi heq. Qëto, a me në të ardhmen shpejt? Të ardhmen shemenej. Jo, a me nënë për shumët që po, më nuk më kanë ka i martum, po. Ose 28 vjetë, 30 vjetë, 30 vjetë. Aja punë e zotit, po normal që i menoj do pjone do sanë. Sa është e vetën të për shumët të martum? E vjeta? Po. Të shumë të pas ka bu marak që kjo punë a martaj së zve? Jo, po unë e menoj të ardhën shumë. Okej, okay. Edhe unë e menoj të ardhën. E menoj, dhe jam e gashme për një të ardhën. Unë e menoj vetin të martun, ta është i kam 25 vjetë rëmbullak së rëmbullak. E menoj vetin të martu 28 vjetë. Edhe të ja? Se edhe të ja? Po. Që të ke... Qka je në rëskop? Pra e konsigurisat, në rëskop jam dash. Dash. Ti qka je? Dash. Ti? Qka je? Qka je ti?
Se më shtim e kish ka shumë. Unë jam akrep. E mi të jasti. Akrepia? Se? Jo, ku jo është mirë me kon akrep. Akrepi është dy mundësi. Munohet, dy anëshe, me bo mirë punë dhe me bo një zgjidhje. Okej, mu t'in përqaj këj mua betë, adin që t'njufta. Edhe që të pyte qa në vetën, do me thonë, një ditë, përgjigjet në fakt, që pyte t'i bona unë. A mendon që... Mjaftaj, do me thonë, për mune. Për shumë, a mendon t'i që... Si për takim t'poni, se kështu kam shumë sene për më dvetë. A mendon që na dy pushtatën? Nuk e di, nuk më i me thonë, po në që të sene që mi kalzove t'i mua, do me thonë, që t'i bona unë e pyjtjet, nuk i keq. Në shtë, s'pe di. A mendon që... e të me thonë... Se s'po të atin takimin e por, kështu me asë në egzageru. Normal, a mendon që unë, për shembol, takimin tjetër t'zgjej dhe ty të shabë? Nëse... one, kom bo punën, do me thonë... që me thonë? A mendon di që unë e kam respekt për ty, si njëri. Po, normal. Ti ki respekt për veti, normal që ki edhe për mi. Po. Mas po kje cekja që edhe në familja, dhe njeni familjarështë, qështo, normal, adhe në respekti për me njësët për familjes, ta ne të e shkep, dhe me thonë e ka zënë ata që kinë familje. Që a bojnë anë të mija, shpis nuk kam faj. Që ashtu është mija, është zavrak. është e vërtet. Jo, që, mu për veti, më pëlqen të si tepe dhe në ashtë mujna edhe ma shumë. Abede. Kismet. Ma shumë kështë e për këtë. Shuj se ne, mësu kalëzë, mësu kalëzë. Qka pajnë ma? Ullë dritëri. Qka po të ma shumë bajnë te? Po ma shumë të ardhme, bëdrej të rish? Ma shumë të ardhme, na? Po. Me nëjë takim tjetër e kam t'jollë. Jo shkrujtë e diqka qëto, unë i bash. Jo që t'i ju. Jo qëto. E qëto, bravo. Okej. Ajo është Valentina, ti? Valentina. A t'ka nguz? Jo, shumë djallësh, është Bajrami. Bajrami, e këtë lumi. Mirë, dhe jemi pak në ciklet, dhe në më kaldo shukuzve, përse ke qenë në salon të frizere, në salon të bukuris. Po. Por, na kena qenë këto me ty, s'ke pas nevoj të në cikletat. E unë e pashkryt ets. Ets. A, ets. Maj. S'pushkryt. Maj. Love. Është një gjuhë tjetër, po kuptuat. Kjo është gjuhë... Dashuria ime. Po shofin që përna thot Dashi. A është kë... A bën e jadon Bajromit në Dashin? Qka? Për dukje në respekt. Jo, po du një adhon një bëndon. Kune kështu të adhon më herë. Falimderit. Që edhe unë në shnet Bajromit, falimderit Bajromit. Se në shumë të tonin pjela dhe unë një bëmbar. E pëse ti si dhove vitit? Brita me ma jetë ti. A, që orma. Falim derit. Bof mirë. Shodhim të përna të studio, falim derit. Falim derit. Tom.